Flasim tani për parasikimin e fateve, yjeve, letrave, tarot, nuk e di si klasifikohet kjo, do më ndihmoni pak. Nuk ka lidhje shumë midis shenjës në këtë rast edhe letrave tarot, por le të themi që ka të bëjë me parashikimin e planeteve dhe gjithçka tjetër që mund të vijë rastësisht nga përzgjedhja e një letre. Gjë që e bën pak të pabesueshme si gjë, por ka shumë njerëz që mbarojnë të lexojnë letra tarot. Kjo ka të bëjë me energjinë. Pra Xhoj, që ta shpjegoj më thjesht, nëse ti ke 3 letra përpara dhe zgjedh një ose momentin që personi përpara teje po ndan këto letra tarot dhe bie një prej tyre në tokë, do të thotë që energjia jote ka bërë që të zgjidhet kjo letër. Wow. Dhe ashtu ne do të predikojmë fatin tënd në minutat e ardhshme. Kjo nuk ndodhi kur unë bëm njëherë një zgjodhi vetë. Një lexim të letrave tarot. Nuk do të zgjidhi vetë. Mos e thua pa kërë atje Olivia dhe ndodh kjo. Ky proces apo nuk është mendoj që ka të bëjë energjia jon pozitive dhe negative me parashikimin e letrave tarot. Okej, të shohim se çfarë ka realizuar Mercedes që reti për të kuptuar nëse duhet të ndërtojmë dhe ne të lexojmë fatin tonë në letrat tarot. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, ditën e sotme do flasim për letrat tarot dhe siç e shikoni un kam përzgjedhur një letër që është dëshira dhe është dëshira që ne të gjithë kemi të dim në lidhje me të ardhmen, se çfarë na pret e ardhmja dhe nëse do na realizohen synimet apo dëshirat tona. Por më shumë për këtë pjesë do na flasë dhe Elizaveta Prençe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Që është praktikuese ose ndoshta mund ta them një lexuese e letrave tarot apo jo? Po. Të lutem më trego konkretisht se çfarë është letra tarot. Atëherë letra tarot është një praktikë që ka lindur që në lashtësi, që në Egjipt dhe përdoret gjërësisht, sidomos ditët e sotme, për të parë më shumë rreth të ardhmes apo rreth situata që shqetësojnë personat të caktuar. Pra, çfarë energji na rrethon ne, ku jemi në këtë moment dhe si mund të arrim aty ku ne duam, pra duke dhënë edhe këshilla në të njëjtën kohë, çfarë është ajo që ne duhet të ndryshojmë, nëse ka ndonjë gjë të tillë. Ka shumë persona për shumë që intereson edhe për pjesën e dashurisë ose të karrierës. Letra tarot parashikon konkretisht se çfarë ndodh në të ardhmen apo energjitë që ne kemi ose opsionin që mund të kemi dhe mund të zgjedhim. Kjo varet edhe nga pyetja që bën personi, por zakonisht unë e shikoj në këtë mënyrë që shikoj një herë çfarë energji kemi përreth, çfarë cilët janë ata elementë që na ndikojnë në gjërat që ne bëjmë çdo ditë. Dhe pastaj mund të shohim diçka rreth të ardhmes, por ideja është këtu që ne jemi në një rrugëtim të caktuar në këtë moment. Jemi duke vepruar në një mënyrë të caktuar dhe në bazë të kësaj mënyre unë mund të parashikoj se ku mund të arrish ti me këtë disiplinë dhe me këto veprime që duke bërë tani. Kështu që hapim letrat, shikojmë çfarë na thon ato, çfarë energjie ke reflektuar ti tek universi. Dhe pastaj, nëse nuk të pëlqen, mund të ndryshosh. Është një pjesë shumë e madhe e kemi, është në dorën tonë. Sa kohë ke që merresh me leximin ose praktikimin e letrave tarot? Unë kam 7 muaj që e kam nisur, tamam, që e kam marrë më seriozisht, por që kam diku tek 3 vjet që i shikoj tarot, qoftë tek vetja ime apo dhe tek njerëz të tjerë. Interesi më shumë lindi tek momenti që unë kam dashur më shumë për shkollën, kam pas bërë pyetje, shikoja edhe video në YouTube dhe aty fillova të kuptoja që e kam një farë intuitë dhe një farë dhuntie për ta praktikuar edhe vetë këtë gjë. Letra tarot nuk lexohen nga të gjithë, duhet patjetër që dikush të jetë i dhënë, i talentuar ose kjo dhuntie që ju thoni. Atëherë, letra tarot mund të mësohen, por duhet të kesh atë intuitën për t'i lidhur me njëra tjetrën, për t'i dhënë një farrje dhe historisë. Pra është okay, nuk është shumë e vështirë të mësohet, por që duhet edhe të kesh pak dhunti, po. Elizaveta, për të lexuar letra tarot, duhet të bësh një shkollë ose një kurs ose një specializim apo është çdo gjë nëpërmjet librave që mund të lexosh? Ekzistojnë edhe kurse, se unë i kam parë, por më mirë është ti mësosh vetë. Duhet t'i japësh interpretimin tënd letrës tarot. Domethënë të përdorësh sa më shumë intuitën tënde për t'i dhënë një interpretim sa më të mirë. A mund të themi që kemi një grup mosh që është më e fiksuar pas leximit të letrave tarot apo janë të gjithë personat që ndodhen ndoshta në një pikë udhkryqi? Për momentin unë shikoj më shumë tek të rinj që ka një interes, sidomos për pjesën e shkollës apo pjesën e dashurisë, por ka edhe persona që përballen me probleme shumë të vështira në jetë dhe duan që të shikojnë, që janë pak më të rritur në moshë dhe duan të shikojnë se si do shkoj, çfarë duhet të bëj, çfarë duhet të kem parasysh, gjëra të tilla. Cilat janë pyetjet më të shpesha që të bëjnë përveç pjesës së dashurisë edhe shkollës?
Më bëjnë pyetje edhe për punën, për shembull, sidomos për persona, për shembull, a është xheloz ai person për mua, do të më bëj keq. Po, mund të tregojnë për shembull, nëse ka raste konflikti, mua më ka qelluar vet tek një shoqja ime. Më ratë letra që kishte një far konflikti rreth saj. Edhe un jam në atë ambient aktualisht dhe më tregonte që un nuk jam e përfshirë, por që konflikti është rreth meje. Dhe pas 2 javësh diçka e tillë plasi sherri. Okej, e kuptova. Ka ndodhur që personi që kanë ardhur dhe kanë lexuar letra dhe i janë rikthyer, të janë rikthyer dhe të kanë thënë që Elizaveta më doli kjo gjë, Elizaveta se t'ia bëj për këtë gjë. Po, më kanë thënë zakonisht më shumë që më ka dalë fiks ajo që më the ose po gjëra të tilla. Nuk më kanë thënë deri tani që s'më ka dalë apo se ja u kanë bërë të qartë që edhe nëse s'del, e thash, nuk është e shkruar mbi gur që kështu do ndodhi dhe pik. Po, e kemi në dorë. Elizaveta, ka ndodhur që prindrit kanë bërë një koment ose edhe të afërm në momentin që kanë marrë vesh që ti lexon letra tarot, duke marrë parasysh janë një brez tjetër dhe ndoshta e kanë një skepticizëm në lidhje me parashikimin e të ardhmes? Jo, prindrit e mi nuk më kanë gjykuar, po them për këtë pjesë. E ke një dhunti shumë mirë për ty, të lumt. Por që ka persona për shembull që thonë, "O, kjo lexon letra, kjo është fallxore, kjo bën magji, po nuk ka lidhje fare." Si më reagon natyra e njerëzve? Thjesht i shikoj dhe i them, "Nuk është ashtu." Okej. A ndodh që edhe çunat vinë lexojnë letra tarot? Deri tani nuk kam pasur interes nga çunat, më shumë nga gocat. Por asnjë, domethënë, nuk ka pas asnjë rast apo vinë vetëm sa për gallat, nëse janë një grup shoqëror. Jo, të gjithë që më kanë ardhur kanë qenë serioze. Persona serioz, do më thënë. Por mes tyre nuk ka pas asnjë çon? Jo. Okej. Okay. Do të thënë çunat ende nuk kanë filluar të lexojnë apo të dinë për fatin e tyre. Elizaveta, a ndodh që të lexosh letra tarot për veten tënde dhe a ka një limit se sa herë duhet të lexosh brenda një dite ose një jave ose një periudhe kohe? Po, i shikoj edhe për vete. Shumë persona edhe nuk e bëjnë, po unë e bëj sepse në një moment kam pas bërë një aplikim diku. Edhe doja shumë që të dilte dhe i lexoja ato letra, të isha që fiksuar 3 herë në ditë. Po tani ajo e njëjta pyetje është, e njëjta gjë do dali, sado që mund t'i shtosh apo t'i heqësh. Edhe më dilte që shiko, kjo gjë do të realizohet, por duhet të presësh pak, nuk është ky momenti i duhur. Edhe ashtu më doli vërtet. Edhe e bëj ndonjëherë këtë gjë kur jam gjendem në një kryq dhe nuk di se çfarë të bëj, se si të veproj, ose për shembull ndjej një farë energjie nga një person i caktuar. Dhe nuk di çfarë të mendoj apo si të përballem me të, po. Edhe kërkoj pak një udhëzim, një drejtim pak a shumë nga taroja. Letra që kam unë, që është ylli dhe dëshira, është letra më e mirë apo është ndër më të mirat? Është ndër më të mirat. Në fakt, nëse shikojmë nga ky këmbështrim, të gjitha letrat janë të mira, sepse pavarësisht se mund të jetë ndonjëra që na tregon për një humbje apo diçka, prap ka shanse për të rikuperuar diçka tjetër, shfaqen opsione të tjera. Nuk është domosdoshmërisht e keqe ose negative. Sot ne do bëjmë një demonstrim të letrave tarot, të leximit të tyre dhe besoj se do jetë hera e parë që ne e bëjmë live. Kështu që un jam gati me pyetjen time që do jetë për pjesën e karrierës. Si do jetë karriera dhe puna? Okej, okay, më jep pak letrën. Atëherë fillimisht duhet të trazojmë letrat mirë. Ka raste, unë jam shumë kujdesshme në trazimin e letrave, por ndodh ndonjëherë që mund të bjerë një letër poshtë. Thjesht bie kështu. Atëherë do të thotë që tek ajo letër duhet të kushtojmë shumë vëmendje, sepse ndodhi për një arsye ajo pse ra në atë lloj mënyre. Atëherë trazojmë edhe një herë. Duhet të zgjedh unë apo zgjidhni ju? Atëherë, ti do të presësh. Pritet, kështu? Një herë? Po. Okej. Okay. Tani do të nxjerrim disa letra dhe do të filloj të tregoj konkretisht çfarë pyetje ke për karrierën. Në lidhje me pjesën e karrierës, si do eci? Do të si do jetë ky sezon, ky vit, ndoshta. Okej. Okay. Duhet jemi sa më specifik në pjesën e pyetjes? Sa më detajist, çfarë duam ju diçka e përgjithshme? Mirë është të jesh pak specifike. Okej. Okay. Ka shumë energji.
tani deri këtu. Se shikoj që ka, për shumë, Three of Swords, treshi shpatave, është zakonisht për një lëndim, diçka që mund të të bëj dikusht. Edhe letra e djallit që për, ka diçka këtu që ka një energji pak negative rreth. Rreth teje, po. Por, kjo letër këtu, për shumë, drejtësia, justice, tregon që do të vendoset një balans me këtë person ose me këto persona. Kemi temperance, kjo je ti. Kjo vajza këtu, ta tregojmë pak. Kjo vajza këtu e ka futur këmbën tek liçeni, që shikon, por ujrat janë të trazuar, dhe ajo vendos të mos përfshihet, pra të mos futet në ujë. Kjo duhet të jesh dhe ti, po. Që në qofë se shikon një situatë të trazuar, përpiqu të jesh sa më në rregull me veten tënde, sepse çdo gjë do marrë rrugën e vet. Ndërsa Page of Swords, unë këtë e shikoj se këtu fjala kyç është vigilance, do të thënë duhet të jesh vigjilente në komunikim, se ka persona për shumë që mund të marrin fjalët e tua dhe ti ti trazojnë pak po, dhe ti keq interpretojnë. Kemi The Lovers, që është letra e partneritetit, dashurisë, ndoshta ka të bëjë me partnerin tënd. Pastaj vjen The World ose Bota. Kjo është një letër që flet për një motivim shumë të lartë, për një karrierë shumë të suksesshme dhe mund të kesh mundësi zgjerimi në të. Okay. Kurse tek The Lovers kemi sukses në dashuri. Domethënë ai partneritet që ti ke krijuar do të shkojë më së miri. E shikoj tani si rregullohen The Wheel of Fortune ose rrota e fatit, si mund ta themi. Pas ti vendoset balansa, gjërat fillojnë dhe shkojnë, marrë një rrjedh pak më të mirë. Pra, duke mos të përfshirë në konflikt, ti vendos që unë dua të përqëndrohem në këtë gjë dhe çdo gjë shkon më së miri, po. Kjo letër jo vetëm që tregon fat, por tregon edhe për gjërat ka ndodhur kështu, sepse ashtu duhej të ndodhni që të vinte kjo gjëja e mirë më pas. Okej, okay, që ka një arsye pse ndodh çdo gjë. Po, çdo që ka një arsye. Nine of Wands është një letër e cila këtu ka determinim fjalën kyç, që do të thotë ti ke vendosur, ke një projekt në mendje, ke diçka që do të arrish, por në momentin e fundit të shfaqen disa pengesa të vogla. Kjo është një test për ty. Nuk do të thotë që nuk do arrish atë që do, thjesht duhet që edhe në momentet më të vështira ti japësh sa më shumë forcë në mënyrë që ta arrish atë që ti dëshiron. Kam një pyetje në lidhje me specifikimin e letrave tarot, që kemi fjalën kyçe dhe besoj se emrin e letrës. Lidhen këto me njëra tjetrën? Po, lidhen sepse në bazë të energjisë që ka letra për të mesazhit që ajo përcjell, është vendosur edhe një fjalë kyçe për orientim më tepër. Sidomos për ata që janë të rinj tek taroja mund të marrin një pako të tillë dhe ta kenë pak më të lehtë. Kemi dyshin e shpatave, Two of Swords. Kjo tregon një vështirësi në marrjen e vendimeve. Në taron tradicionale kjo paraqet një femër e cila i ka sy të mbuluar dhe ka dy shpata në dorë në dy drejtime të ndryshme. Kjo tregon që ose ti e ke pak të vështirë të marrësh një vendim të caktuar dhe nuk di në cilin drejtim të shkosh, ose dikush tjetër po ta bllokon pamjen dhe nuk të lejon që të shikosh. Ndoshta kjo do jetë edhe pengesa e fundit që do të përballesh në këtë rrugë tim. Po që duhet të dish që rruga finale do jetë kjo. Ndërsa në fund të gjithë letrave paraqitet një letër e cila tregon për energjinë e përgjithshme të tyre. Kemi King of Swords dhe fjala kyçe është strukturë. Pra disiplinë dhe përkushtim në atë që ti do të bësh. Pra kjo është një përshim për mua. Po. Kjo të tregon ty, domethënë, ti je kjo në këtë situatë, ke disiplinë, ke përkushtim në atë që ti do të arrish. Besoj se me të gjithë këto parashikime kuptuam se si do jetë dhe karriera ime për këtë kohë, kështu që unë të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për kohën tuaj dhe do ta mbyllja me një këshill për të gjithë teleshikuesit. Atëherë, një këshill do të ishte që mund të shikoni taron, çdo gjë mund t'ju jap shumë këshilla të vlefshme për jetën tuaj, mund t'ju ndihmoj në vendimarrje të shumë gjërave, por nuk duhet marrë si diçka e prerë me thikë. Pra, siç e thashë më përpara, kjo gjë që paraqitet këtu është rruga ku ne jemi duke ecur në këtë moment,
që do të thotë se në çdo moment ne mund marrim vendime. Kemi mundësinë ta ndryshojmë dhe të marrim vendime për jetën tonë. Okay, unë të falenderoj shumë dhe një herë. Faleminderit ju.